Ai keni marrë ndonjëherë parasysh faktin që nuk ka kufi social kur bëhet fjalë për dashurinë ndaj sporteve? Kjo ndjenjë bashkon njerëzit pavarësisht nga gjendja e tyre financiare, mosha apo ngjyra e lëkurës. Historia njeh shumë raste të njerëzve që erdhën nga fshatrat më të varfër, banorët e të cilëve nuk kanë pasur kurrë më shumë se 1 dollar në dorë, por u bën kampion bote dhe milioner, fal futbollit dhe sigurisht fal ëndrrës së tyre, në të cilën besuan deri në fund. Përpara se të filloj me këtë video, bëjni subscribe këtij kanali dhe klikoni ikonën e zilës që të njoftoheni për çdo video të re që ne postojmë. Sot do t'ju tregojmë një histori prekse të një djali të vogël nga Afganistani, me emrin Murteza Ahmadi. Nuk është sekret që Afganistani nuk është një vend i pasur, përkundrazi, është një vend i pabarabartë ku disa nuk do donin asgjë më tepër, ndërsa të tjerë janë të lumtur nëse arrin të kenë ushqim në tavolinat e tyre, dhe Murteza i vogël i përket grupit të fundit. Pavarësisht këtyre rrethanave fatkeqe të jetës, djali i vogël kishte një dashuri të vërtetë dhe të pastër për futbollin, që në momentin kur mësoi të ecte. Si shumë fëmijë, djali i vogël kishte një hero në kohën kur ishte 5 vjeç. Ai ishte 6 herë fituesi i topit të art, Lionel Messi. Fakti që djali nuk jetonte në një pjesë të zhvilluar të botës, nuk e pengoi atë të demonstronte dashurinë e tij për futbollin dhe dashurinë për heroin e tij. Babai Murtezas tha se dëshira më e madhe e Murtezas ishte të kishte një fanell si heronjtë e tij. Shumë herë, ai kërkoi babait të tij t'i blinte fanellën, por babai i tij nuk kishte para të mjaftueshme për të. Por për fat të mirë, fëmijët mund të përdorin imagjinatën e tyre për të pretenduar se bota e tyre duket krejtësisht ndryshe. Murteza u shtirë sikur në vend të një bluze të vjetër, ai kishte veshur fanellën e ekipit Argentinas. Për ditë të tëra, djali i vogël luajti me topin e tij të futbollit, por pavarësisht qëndrimit të tij pozitiv, ai mbajti një ndjenjë të lënduar. Natën, ai qante në jastëk sepse e dinte që babai i tij nuk do t'i blinte kurrë një fanell të Messit, sepse për familjen e tij një blerje e tillë ishte jashtëzakonisht e shtrenjtë. Sigurisht, babai ishte i trishtuar kur pa që edhe një ëndër kaq e thjeshtë djalit të tij nuk mund të përmbushej. Por kjo është arsyeja pse ai vendosi të bënte diçka që shumica e njerëzve me siguri nuk do ta kishin menduar. Ai vendosi të bënte fanellën me duart e tij. Babai Murtezas shprehet se kur pa aksidentalisht një qese me vija në dyqan, e kuptoi se ngjyrat e saj ishin praktikisht identike me ato të ekipit Argentinas. Kështu që ai mori qesen plastike dhe e vuri mbi supet e djalit të tij. Nga mbrapa i shkroi mbi emrin e heroit dhe numrin legjendar 10. Ishte dhurata më e mirë që djali i vogël kishte marrë ndonjëherë. Sigurisht, djali që u rrit në një mjedis kaq modest nuk ishte as pak i lastuar. Kjo është arsyeja pse ai mundi të përjetonte një spektër të tërë emocionesh pozitive për shkak të fanellës së qeses plastike. Nuk kishte rëndësi që fanella për qese plastike ishte pak e vogël dhe skajet e saj ishin pak të grisura, sepse ëndra e djalit nuk kishte kushte. Babai Murtezas shprehet se pasi djali mori fanellën Argentinase për qese plastike, familja e tij nuk e dëgjoi më të qante natën. Sigurisht, ishte vetëm një qese plastike, por në sytë e Murtezas ishte shumë më tepër se kaq. Ndoshta edhe ju do të mendonit kështu nëse do të ishit 5 vjeç. Ndoshta as do ta kishim dëgjuar kurrë këtë histori nëse nuk do të ishte për atë që ndodhi më pas. Vëllai 15 vjeçari Murtezas Humayan u gëzua aq shumë për vëllain e tij të vogël sa vendosi të shpërndajë foton e tij në Facebook. Të thuar se fotografia mahniti shumë njerëz do të ishte një nënvlerësim. Askush do ta kishte menduar se një foto kaq e zakonshme e bërë në cepin më të varfër të Afganistanit do të shkaktonte një bujë të tillë. Por siç thamë edhe më parë, futbolli nuk ka kufi. Së shpejti, fotografia e një djali me një qese plastike në shpinë arriti tek vet Leo Messi. Kishte zëra se mbështetësit e Messit po kërkonin djalin për ta intervistuar dhe për t'i dhënë një uniform të vërtetë si ajo e heroit të tij. Disa njerëz madje thanë se historia ishte trillim dhe me gjasa nuk ishte asnjë lidhje me realitetin. Kur dukej sikur nuk do të kishte një fund të lumtur, ndodhi një mrekulli e vërtetë. Xhaxha i djalit, Azima Hamadi, rastësisht pa një koment në një nga postimet. Komenti ishte nga një burr i quajtur David, i cili donte të gjente Murtezan. Pa u menduar shumë, Azima i dërgoi një mesazh. Doli që në atë kohë Murteza po jetonte në Duhok, Irak. Pasi zbuloi koordinatat e tij, një grup xhirues shkoi menjëherë për të bërë një reportazh për djalin. Që nga ai moment, djali u bë i famshëm në nivel kombëtar dhe ndërkombëtar. Lionel Messi u prek nga përkushtimi i djalit ndaj futbollit. Kjo është arsyeja pse ai thjesht nuk mund të qëndronte si vëzhgues dhe i dërgoi fansit të tij dy fanella dhe një top futbolli. Njëra fanell ishte e Barcelonës dhe tjetra ishte argentinase. Por kjo nuk ishte e gjitha. Në çdo fanell, Messi shkroi një mesazh personal nga ai për djalin. Shumë shpejt këto dhurata të vlefshme për të cilat shumë do të ishin të gatshëm të paguanin shumë të majme, ju dorëzuan personalisht Murtezas nga përfaqësues të Messit në vend. Pasi Murteza mori fanellat e tij nga Lionel Messi, ëndra e tij e re ishte të takonte heroin e tij për ta falendëruar personalisht.
Sigurisht, prindrit e Murtezas dhe madje edhe vet Murteza e dinin që kjo ishte jo reale dhe nuk kishin pritshmëri që kjo ëndër të realizohej. Para së gjithash, 7000 kilometra ndanin Murtezan dhe Mesin. Dhe së dyti, Mesi është një yll ndërkombëtar, ndërsa Murteza vetëm një djalë i thjesht. Në këtë situat, ndihma erdhi nga qeveria e Katarit dhe UNICEF. Ata vendosën t'i tregonin djalit se mrekullit ndodhin. Babai Murtezas kujton se e morën në telefon dhe i than se Mesi dëshiron të takojë Murtezan. Ai mendoi se ishte një lloj shakaje, por zëri në anën tjetër të linjës i tha se ishte e vërtet. Disa javë më parë, ai kishte lidhur një qese plastike rreth trupit të djalit të tij dhe ja ku ishin duke u bërë gati të takonin Mesin pas disa ditësh. Takimi i shumë pritur mes Murtezas dhe Mesit u zhvillua në Doha, ku Barcelona po zhvillonte një ndeshje miqësore ndaj vendasve El Ahly. Djali ishte jashtëzakonisht i emocionuar në ditët para ndeshjes dhe nuk mund të ndalonte së foluri për këtë. Kur më në fund erdhi dita, ai nuk i mbante dot lotët. Imagjinoni dot një gjë të tillë? Disa muaj më parë ai u bë i lumtur nga një fanell si qese plastike dhe tani qëndronte pranë heroit të tij. Madje, djali doli në fush për të bërë një foto me të gjithë ekipin e Barcelonës. Murtezan nuk u largua as për një sekond nga krahu i Mesit. Publiku duart rokiti sepse u prek nga skena. Kryearbitri duhet ta merrte djalin dhe ta çonte tek prindrit e tij, pasi Murteza nuk donte të shkëputej nga Mesi, pasi Murteza nuk donte të largohej nga Mesi. Më vonë u bën të njohura fakte të reja rreth historisë. Menaxheri i Mesit tha se nëse Murteza vazhdon të luajë futboll, ka shumë mundësi që Mesi të ndihmojë djalin të shkojë në Evropë dhe të fillojë karrierën e tij futbollistike kur të mbush 15 vjeç. Por që kjo të ndodhë, Murteza duhet të punojë gjatë dhe me përkushtim. Është e qartë se Mesi ka aftësinë për të ofruar nga ana e tij, ndërsa prindrit e Murtezas po kërkojnë një shkollë dhe trajner të përshtatshëm që të mund ta ndihmojnë djalin të arrijë sukses në futboll. Tani për tani, ai vazhdon të luajë futboll në oborrin e tij gjatë gjithë ditës dhe ndëron që ndoshta një ditë të luajë për Barcelonën. Dhe kush e di, ndoshta në një moment të gjithë do dëgjojmë përsëri emrin e Murtezas në televizor. Në fund të fundit, kjo histori tregon se një djalë nga vendi më i varfër dhe më izoluar mund ta gjejë veten duke qëndruar pranë një ylli ndërkombëtar. Nëse kjo është e mundur, mendoj se gjithçka tjetër është gjithashtu. Gjëja kryesore është të vazhdosh të ëndërrosh, të shpresosh dhe të përpiqesh. Na ndiqni në video në radhë.